Baba. Edhe sa. Lule e dedikime janë vendosur gjithandej. Ato u vendosën edhe në vendin ku gjatë së hënës u vra 15-vjeçari nga Prizreni. Në këtë mënyrë, miqtë e tij po kujtojnë Lirin Budurin, i cili u therr me thik afër shkollës. Ata po kërkojnë drejtësi për vrasjen e tij. Pak më larg shkollës është edhe shtëpia e Budurit. Të martën, familjarët kanë hapur dyert për ngushëllime. Disa orë më vonë, djali të familjes ju dha edhe lamtumira e fundit gjatë ceremonisë mortore. Njëri nga të afërmit e familjes Buduri tha se kjo ishte një humbje e madhe për ta. Kemi emocione, për inshallah nuk ngjojnë në tjetër, do të mërmosa shteti, policia, gjykata. I shprejmë ngushëllime, na vjen keq shumë, inshallah nuk ndodhë, mas në rast tjetër, inshallah është rast i fundit. Berisha po ashtu shtoj se kjo ngjarje tronditi të gjithë farefisin, pasi që në familjen e tyre asnjëherë nuk ishte pasur probleme më parë. Po, familje ka qenë si familje, s'ka qysh ma vje kur, keskime një, gjithmonë, një konë njërës të mirë, familjarë të mirë. Ma shkurë nuk me ndërgju fjallë të shia, probleme s'kanë pas kur, ma s'këndim tash. Në ceremoninë e varrimit të pranishëm ishin edhe shokët e shoqet e klasës. Ata së bashku erdhen dhe vendosën lule tek vareza e shoku të tyre. Që të gjithë janë tronditur nga rasti në fjallë. Kështu thot drejtori i shkollës ku Lirimi vjen të mësimet. Indjeri ka qenë në mësim, edhe pasi ka dalë për shkollës me nëzënsin tjetër, kanë lënë takim apo së di, nuk e di shka është, janë taku ati. Kështu që pas një zenke aty fatkesisht me një goditje edhe fëmija humbjetën. Në të njëjtën kohë, Prokuroria Themelore në Prizren ka thënë se ka ndërguar kërkesë për caktimin e masës së paraburgimit në gjykat. Prokuroria ka kërkuar nga gjykata që ndaj të miturit që ka shkaktuar vrasjen të caktohet masa e paraburgimit, ndërsa dy të miturit e tjerë që kanë marrë pjesë në përleshje janë liruar në procedurë të rregullt. Rasti i vrasjes së Lirimit ka bërë që një ditë më vonë ora e parë mësimit t'i kushtohet temës së dhunës në shkolla. Por jo të gjithë u pajtuan me faktin që mësimi të vazhdojë në këtë shkollë. Për këtë arsye, mëngjesin e së martës u organizuan protesta para objektit të Luciano Motronit.